Do të informoj se kompania në fjalë ka bërë një sqarim ndjenin time që nuk përmendet emri Zotit Ilir Meta. Njëkohësisht mund t'ju bëj ditur se Shqipëria ka patur shumë ish kryeministra, të cilët unë nuk dëshiroj t'i marrë në përgoj, sikurse i pjesë juaja më merr në përgoj mua dhe më paragjykon, dhe kjo është e drejta juaj, përsëri e respektoj këtë gjë. Dhe nuk e përjashtoj që dikush apo në një afërm ti dhe mund të ketë përfituar nga çështjet të tilla, por e përjashtoj në mënyrë kategorike që i person implikuar të jetë ish kryeministri Ilir Meta, dhe këtë ua them me bindje të plotë. Njëkohësisht dua t'ju them se të gjithë e dinë se kush e ka emëruar erën, kush e kontrollon te erën, dhe nëse ka dokumenta të cilat provojnë se ministra të asaj kohe apo dhe më pas kanë kërkuar të favorizohet qezi në dëm të keshit, ju siguroj që përsëri nuk mund të ishte dhe nuk mund të jetë Ilir Meta.